këtën frazë Te nuk vdi që bimi e valli E la është lesh që ku të thamun Që? Hajtë ku Kadarë më këtë Ua dëpse, ua kuqë Mohik be mohik, mohik, mohik Hes, pa hes të ka ua dëpsejn Hes të ka Ja, ja, ha, ha Brava shtejbe I do bëtajte, ja? Be tejbe, ua fazoni dajes Ube, hes të ka, hajtë Abe këtë nga gjaga e bun Haxhi Muja, Haxhi Muja, be Haxhi, a e bun Haxhi Muja këtë? Haxhi qek lun, Haxhi qek lun, ha Sheve këtë që bun, sheve dajen ti Sheve dajen që bun këtu Sheve Ua, besit nga vrejti ki A me ki pis vogli ka qame kësherve Fjak ka bitha e ka dalve këti, për zotin Fjak me mbiti dilte Ua, mujo pandufka Ua, që nga skifteri Për ku jeve? Që e be ushtre këtë timin këtë? Au be kjo ti be Epe Kjo e imi e Gjelale t'juin Ho, ma shala be Shumë t'jefi ka femna ti Shto? Bravo ma që Pjeri sa e ri S'ma pa Nuk ka Epe Pa që shto be Diktoni be jo besit Tu ti si betan s'ka shajka jini Qish bëj be Ma pa Ne qindroni be ju i Pa ne pes arush e qindrym E, të tham një më abetum Ama në vesh do të tham Po hobe qkije ve si më pjazit E, po kombe do halët e meja be E, be qish Po hobe shmrazisëm Po, kombe ndas be qkrej nga gjulek Ja, ja, pas keram të bistik fa, ha Pa, pa Po me konoparkat, me bugarkat, qbune Ilash, kit ilash Po kafen E mshojla në kafen, e mshojla, kit Po lije be, lije shumë pare kom lana ti Mora, lije më mam teka që lije Pak para be isha be E falja që ndejen Pa më hante një gja Ma nëse be kishë një be pi posht një nat Kombe të halët e meja be nëse be kush rind buët e nësë si ne Po unë të të bëj me shpatu Ha ha nuk falim derit së matë mu e E pa unë Falim ka dërshpirti Nduam pak pare borç Si të më kishë zonë të mu pak pare borç Shon merdi kështë tjonë Gruja bëm, gruja më ka thonë bëm Me nuk jam u shkrajnë bëm Me alton, as gjo as këm bëj Hiq më jaj e boni pjegjulejt Kvala që këm ka thonë Si bë Po bë te gjelave U më e prek gjelalin se për shoret natën aj Për shoret Për te e këm ditë se e dhefsh Se ki për shorsh Ja, këtë gjo që këm ditë valle Ja bë Ma bë Pa unë dhe shkëbë se sëm rejtë o hiq Ja ja, meren këtë timin e Qish? Gjelalin mërë Shumë zërban tjeve